Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Studio e Hapur, unë jam Eni Vesili. Të ndalemi të flasim sonte mbrëma, nderuar teleshikues, të debatojmë sonte mbrëma mbi 6 mujorin e parë të qeverisjes së Rama. Çfarë ka realizuar deri më sot qeveria, le të themi ende, meriton të quhet qeveria e re Rama, qeveria Rama 1. Cilat janë ato reforma të cilat më të rëndësishme se të tjerat kanë shënuar të rrugëtim 6 mujor? Reformat strukturore, regulatore, çfarë ka ndodhur me taksat, me administratën? Cila është mënyra se si po realizohen këto reforma? Apo ndërhyn shteti më shumë se sa duhet në mënyrën se si po realizohen ato? Dhe ashtu siç një kolegu imi të cilin pak më pas do ta prezantoj, apo rikthehet etatizmi, a kemi një rrezik të rikthimit të etatizmit? Cili është rreziku i vërtet nëse ka apo nëse ka ndonjë të mirë? Ju prezantoj më njëherë panelin e mbrëmjes së sotme. Me mua është Milva Ekonomis, vendos ministre shëndetësisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Jam shpenzuar që me mua Milva sot. Edhe unë. Faleminderit. Zoti Erben Malaj, ish ministër financave, një personalitet politik i njohur, aktualisht edhe profesor në Universitetin e Tiranës. Mirëmbrëma zoti Malaj. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë për të qenë në këtë ekip. Faleminderit edhe një herë. Ndërkohë prezantoj zonjën Ngrida Duma, politologe. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, shëra parë në studion e hapur. E vërtet, dhe kënaqësi. Shpresoj të vini sa më shpesh. Henri Cili, kolegu për cilin sa po flisjat në rrugët e shikues, i cili në një konferencë, në një forum, forumi i Tiranës për lirinë ekonomike, e quhet Cili apo jo, hodhi pikërisht këtë idenë, pra rikthimin, rrezikun e rikthimit të etatizmit të ndërhyrjes shtetërore. Një forum, një konferencë i cili pati një hon edhe në media, pati edhe një fjalë aty të kreut të opozitës, i cili realisht shprehu këtë lloj shqetësimi. Pse u shqetëson rikthimi i etatizmit Cili për ta filluar me këtë shpjegim? Faleminderit që në një farë mënyrë keni bërë pak sa ose keni dhënë një ekos, një hon temës së forumit ton të këtij viti. Unë mendoj që është një problem esencial. Fakti që është në formën e pyetjes është në një farë mënyrë për hapjen e diskutimit më shumë se sa për ta mbyllur të diskutim. Forumi i Tiranës për lirinë ekonomike, një forum ideologjik dhe profesional njëkohësisht, është profesional dhe ideologjik, tenton në një farë mënyrë në kuadrin e Fondacionit për Lirinë Ekonomike të zhvillojë një tryezë debati ose një skakier debati lidhje me një aspekt, me një tipologji të reformave, të cilat ka nisur, ka projektuar, ka planifikuar, ose po zbaton kjo qeveri, të parashikueshme ose jo. A janë këto reforma të gjitha në frymën e një etatizmi ose në frymëzimin e një etatizmi, po të kemi parasysh dhe një majorancë tërësisht të dekompleksuar nga pikpamja e numrave. Pra në një farë mënyre kemi majorancë të majtë me afërsisht 85 vota ose mbi 85 vota, 83 që i dha populli dhe pak që i morën vetë, dhe në një farë mënyre këto qeveriset aktual janë në konfortin që të shprejnë veten plotësisht, që mendojnë, që kanë në kokë, nga qarë burime shfrymzohen, nga qarë parime shfrymzohen, dhe prandaj ne na duke rëndësishme që këto 6 muaj në një farë mënyrë të bërim një sintezë dhe të bërim këto pyetje. Gjykimi im është po, kemi një tundim, kemi një rrezik sipas meje, disa tjerë mund të thonë që kjo është gjë e mirë, që shumë prej reformave, shumë prej elementve të reformave, apo shumë prej veprimeve, kodeve veprimore të qeverisëve të sotëm, duke filluar nga kryeministri Rama, rrezikojnë të jenë me këtë frymëzim. Duhet ta lidh dhe me diçka tjetër dhe e përfundoj për t'i lënë shumë radh kolegëve të nderuar që unë kam pasur një dyshim që vota 23 qershorit dhe kam shprehur edhe një libër që kemi pasur shansin ta promovojmë te tek studio juaj, një eset të shkurtër kundër reforma, një shpjegim subjektiv për 23 qershorin. Unë them që ekzistonte një teren shumë fertil, shumë pjellor për të frymzuar, për të detyruar, për të obliguar, për të nxitur qeverisit e sotim, ose administratën Rama, për të bërë reforma të kësaj natyre. Shenjat do t'i diskutojmë rrugës, unë them që ka shenjat qarta, nuk jam deri aty sa kryetari i opozitës që thotë që etatizmi tashmë është kthyer si mënyrë veprimi ose si një
një filozofi veprimi, por them që ka shenja dhe mund të ishin shumë frenuese për cilësinë dhe rezultatin e reformave që kjo qeveri me ambicien reformatore të kryeministit ka ndërmarrë. Mala, e si një ekspert, qeverisi e politike, etjere, etjere, sigur që kërë ndikur me vëmëndje 6 muajt e para qeverisjes Rama, dhe nuk e di çfarë mendoni për këtë shqetësim të hedhur nga forumi i Tiranës, kryetari opozitës Zoti Basha, duke i quajtur të gjitha reformat e ndërmarrë, deri tani flas për reformat e rëndësishme të qeverisjes Rama si reforma etatiste, pra më shumë shteti se sa tregu në vendimarrje. Në fakt, titulli që keni nga pas ishte pak më provokativ se ajo që thoni tani, dhe në fakt ne u përgatitëm me një diskutim që është i natyrshëm sot në botë, që në kushtet e krizës globale, duket se grupimet politike e majta dhe djata janë duke ballafaquar më shumë qëndrimet e tyre. Po. Jemi në të gjitha temat. Ja, patjetër. Dhe pyetja që ju shtroni apo rikthehet etatizmi, nëse do ta shikonim në këtë këndvështrim, do duhet të fokusoheshim pasaj në disa gjëra thelbësore. Pra ndryshimi i parë, po të kishim frikë të njëkthimit etatizmit, kemi parë modelet ku janë kthyer, sa po ndryshon rotacioni me një parti e majtë, mban një qëndrim të prerë lidhur me sektorin privat, kërkon të rikthej në sektor publik disa privatizime, i kthehet koncepti që pasuritë natyrore do të jenë thjesht dhe vetëm pronë e shtetit. Ne nuk ndodhemi në këto situata. Debati që bëhet sot se si përballohet sfida, dhe sfida më e madhe që ka sot ekonomia globale që ka prekur edhe Shqipërinë në mënyrë graduale, dhe është mirë që diskutojmë sot, është çfarë po ndodh me zhvillimin, çfarë po ndodh me krizën, si po shpëndahen përfitimet e rritjes ekonomike, cilat janë politikat më të mira që të kemi një zhvillim më të qëndrueshëm, më të lartë, po dhe më gjithëpërfshirës, në mënyrë që ta vëmë një bazament më të mirë ekonominë e vendit tonë. A kanë këndvështrime të ndryshme partitë e majta në raport me partitë e djathta? Po. Djatha është fokusuar më shumë, kështu thonë dhe kritikët, të shteti vogël, por nuk shqetësohet shumë nëse shteti vogël realisht i plotson dot funksionin e tij publike dhe konsiderohet një qeverisje që e produkt të mirë publik, ndërsa e majta është vënë në kritik duke menduar se po kthehet më shumë te taksimi progresiv dhe duke konsideruar atë. Më pas do ndalemi në detaje se ku janë edhe simptomat e çështjeve për cilat do flasim. Ky është debati. Lidhur me pyetjen tuaj, ka realisht, po të shikojmë në dokumentat bazë, arsonuar kushtetuta, ka një program politik të së majtës shqiptare që janë sot në majorancë, lidhur me qëndrimet kritike të një çfaqe të fortë etatiste, nuk besoj jo. A ka veprime të cilat kanë çfaqur debat publik? Besoj që ka, dhe është mirë që të ketë debat. Disa e shikojnë me pozicion ekstrem, siç mund të jetë lideri i opozitës, që thotë është kthyer etatizmi dhe Shqipëria po kërcënohet gjithmonë më shumë nga qëndrimet etatiste. Disa thonë që jo, nuk është e vërtet, ose ka çfaqe spontane të cilat nuk plotësojnë thelbin që kjo qeveri është e fokusuar gjithnjëherë më tepër në një qeveri si etatiste. Edhe ne si forum nuk ishim të sigurt, prandaj kemi lënë me pikë pyetje, por diskutimi duhet të hapur. Duhet të hapur. Po, dhe mirë është hapur, po të hapet edhe në mënyrë konkrete, ndoshta për këtë do ndihmoj Grida. Sipas mendimit tuaj, Grida, un kam lexuar në mënyrë përmbledhur edhe ndërhyrjen që keni mbajtur në forum, ju mendoni që to ndërhyrje të deri tanishme nëpërmjet reformave Rama janë ndërhyrje etatiste. Do doja të dija ku e shikoni këtë, cilat janë momentet konkretisht për të hapur një debat konkret. E vërteta jeni është që nuk shikoj reforma, por shikoj parakushte. Do të thonë, nuk mendoj që ka nisur ndonjë reformë qeveria Rama. Së paku fryma, do të thonë, show është që thotë që do bëj reforma në sektorët e rëndësishëm, në arsim, në shëndetësi dhe sigurisht edhe do rishikoj madje edhe kontratat e sektorit privat. Do të thonë, reforma që mënyra se si sillet me sektorin privat për mua absolutisht është mënyra e një shteti që ka vetbesim që vetëm ai ka të vërtetën e fundit, drejtën e fundit dhe jo vetëm kaq, por edhe është një gjykatës shumë i keq për sa i përket eficiencës. Po për te faktit nëse ka filluar qeverisja Rama reforma apo jo, unë them që të gjitha gjasat janë që ne të përballemi me një qeverisje që ka brenda vetes vet konceptin etatist. Dhe bëhen shumë gjëra bashkë në Shqipëri për këtë arsye. Që ka konceptin etatist, unë do përdor batutën e Ramës, që thoshte një moment caktuar që ata që marrin 300.000 lekë rrog nuk kanë të drejtë as të pinë kafe, as të pinë cigare. Sepse me 300.000 lekë rrog, domethënë, duke qenë se nuk i del, duhet të jenë edhe më ambientalist, edhe më racional me shpenzimet e tyre. E kjo sigurisht është një ironi e këndshme, domethënë të flasësh për varfërinë në këtë mënyrë, po nga ana tjetër, brenda vetes vet ka edhe një
besim të fortë që ti mund edhe ta edukosh popullatën. Jo vetëm ta edukosh, po ta edukosh dhe popullatën e varfër. Domethënë, nuk jemi duke edukuar ata që kanë arritur mirëqenien, po jemi duke edukuar popullatën e varfër. Dhe kjo vjen eksaktësisht si pjesë atyre gjërave që quhen koncepte etatiste, ku shteti ka drejt të monitoroj, ku shteti ka drejt vendos për të vërtetën e fundit, ku shteti ka drejt thotë cila është eficiente dhe cila jo, ku shteti ka drejt thotë që ashtu siç unë nisa, kam ndërmend të rishikoj kontratat koncesionare, pra ky është koncepti etatist. Koncepti etatist është shteti merr gjithçka përsipër, përgjegjësitë, detyrimet dhe të drejtat dhe lë shumë pak vend për atë që quhet hapësirë e sipërmarrjes private, për eficiencë të tregut lirë dhe lë shumë pak vend për të arritur të kuptojmë se cilat janë mesazhet që do të na jepte ekonomia e tregut, e cila në të vërtetë, nëse ka një gjë që ka vuajtur 20 e ca vite Shqipëria, është që ne në të gjitha format e qeverisës nuk arritëm dot të ndërtojmë ato që quhen parakushtet e tregut, në mënyrë që ekonomia jonë e brisht të tregut të na jepte ca leksione dhe thoshte cilat janë sektorët që vlen, kush është eficienca punës, kush është krahu i punës që vlen dhe vijojmë sot me këtë koncept etatist i cili nuk gjendet thjeshtësisht tek e majta, gjendet në shumë aktorë të shoqërisë dhe është shumë i rrezikshëm. Sot logjika për shëndetësinë falas që në fakt është vetëm një aparencë e situatës, logjika për disa elemente tjerë, domethënë të jo me reformë strukturore, po me monitorim, ju thoni reforma strukturore nuk e ndodhur, asnjë reformë strukturore. Ajo që ka ndodhur në ribërjen e strukturës së administratës publike, ka ndodhur që në vend që të shtoheshin kompetencat dhe hierarkia vertikale, dhe këtu më kuptojnë ata të administratës publike, ndoshta ajo teleshikusi gjër, në fakt kemi krijuar një horizontalitet më të lartë. Do me thënë, më pak kompetenca drejtuesve, të drejtorive, më pak kompetenca shefave të sektorve dhe përqëndrimi i pushtetit në vertikale. Kjo horizontalitet nuk është reformë strukturore, nuk është fillesë e një reforme strukturore. Lucia Falas përmendi Grida, por ndërkohë kryetari i opozitës ka përmendur shumë reforma të tjera, duke përmendur që nga mënyra se si qeveria ka vendosur të rregulloj çështjen e udhëtimit furgonave për shembull, e deri në tani, ata fillojnë pikë me çfarë detyra kanë për sipër shteti. Shteti merr midis të tjerave ka disa detyra që ka shumë, pa ato që janë detyrat bazike. Ruan sovranitetin, shikon kontratat që ka ai dhe individi dhe merr përsipër tuaj pronën. Kto janë detyrat bazike të një shteti, i cili se kur trinte vetëm këto detyra. Sot do ishte një shtet që kishte fizionomin e tij më natyrore, po në fakt shteti nuk ka më këto detyra. Shteti merr përsipër prodhë GDP, të ndërtoj shkollat, bëj spitale, bëj rrugë, bëj koncesione, të rregulloj çmime, të ndërhyj, lipi kontrata. Tani ç'a ndodh në gjithë këtë, si kemi në situatën? Merë përsipër të shikoj kontratat midis ti dhe individve, ti mbroj këto kontrata. Një nga gjërat që unë do ta theksoja pak, se është një nga gjërat që ka të bëjë pak me reformën, është momenti që kjo qeveri që erdhi si e gjeti pjesën e kontratave midis shtetit dhe individve, qofshin këto persona juridik apo fizik. Borxhet janë shumë të mëdha. Borxhet janë dhe dy sektorët kryesorë që kanë borxhe janë ndërtimi i rrugëve dhe mjekësia. Dhe unë prandaj u ndala te borxhet sepse fatura e borxheve në mjekësi është e dyta për nga madhësia dhe dyta për nga rëndësia gjithashtu. Ka një problem tjetër tek mënyra se si shteti shikon lidhjen që ka ai me pronën, sepse ka shumë kontrata koncesionesh që janë kontrata që duhen parë se si janë zbatuar ligjet për të cilët kjo majorancë qeverisëse kurdo që ka qenë, ka rënë dakord për t'i pasur. Në momentin që ne kemi hartuar një kontratë, nuk janë respektuar as mirë rregullat dhe ligjet dhe ti shikon që ka elemente në rastin që kur ato nuk zbatohen, që le të bijem dakord të quajmë korruptiv, mund mos ose mos zbatim. Ne mund bijem dakord për një term, po ideja është që ato nuk janë zbatuar drejt sipas ligjeve. Që kështu ka disa gjëra që lidhen me situatën e reformave që duhet vësh në vend disa detyra që ka shteti. Tani hidhemi tek situata që kemi në shëndetësi. Ne themi shëndetësi falas në kuptimin që mbase nuk është vetëm e Shqipërisë shëndetësia falas, në qofë se ne kemi bërë leximet të më parshme ose të tanishme, shikojmë që ka një tendencë globale për mbulimin universal shëndetësor të popullatës. Qërë do të thotë? Do të thotë që aji që është i varfër dhe aji që është e grumbullimi nivelit të mesëm të ardhurave, mos rënohet kur shkon dhe merë një shëbim shëndetësor. Shëndetësia dhe sëmundja është një gjë që kushton për një shtet, kushton për një qeveri, nuk mund tjetë pa para. Shëndetësia ka nevojë të investohet. Për shembull, kur neve duam të mendojmë për jetën statistikore të individit në një vend të caktuar, themi që duhet bëjmë tre gjëra të rëndësishme. E para, duhet ulim vdekshmërinë foshnjore. Vdekshmëria foshnjore ulet me
investime në pajisje dhe ne janë shpikur inkubatorët. Në qofë se një maternitet ka shumë inkubator, ti merë përsi për të shtosh jetë gjatësin, sepse këto janë shumë që vinë nga gjithë bota, nuk vinë vetëm nga Shqipëria. Ne kemi rastin tjetër kur ne kemi sëmundje shumë të larta kardiovaskulare, sepse kjo është rasti i Shqipërisë, ti investon në këto sëmundje. Unë do të bëja vetëm një shembull që të kuptohet se sa është trend për shërbimin kardiovaskular i kësaj sëmundje në botë. Për shembull, mbase keni lexuar që India e ka bërë pak si industrial shërbimin kardiovaskular. Në momentin kur ai do të vërë një stent, ka specializuar aq shumë e ka ndarë procesin dhe ka specializuar aq shumë njerëz sa kosto e këtij shërbimi ti ulet. Ndërkohë që ne kemi nevojë për të bërë këtë gjë. Domethënë, në gjithë procesin tonë ne kemi nevojë të mendojmë ekonomikisht mirë. Dhe për të menduar ekonomikisht mirë duhet pikërisht Milval, nuk po thot njëri që nuk duhet të bërë politika shëndetësore, madje edhe politika në sport, edhe politika në balet, po duash, s'ka problem. Nuk është ky diskutim. Diskutimi është çfarë lloj politikash. Kjo është diskutimi. Tani, pra, do ta lësh ti tregun, sektorin shëndetësisë zhvillohet si treg dhe të korrigjosh ato gjëra që si zgjidh do tregu apo jo, apo do të lësh një treg me 98% sektor shtetëror dhe 2% sektor privat. Mund të them një gjë që lidhet me reforma këtu, po. Do ta lësh sektorin e arsimit, ku diun pas të mesmit, s'po zbres më poshtë, të zhvillohet lirshëm dhe të rregullosh standardet, apo do mbash 92 ose 99%. Ky është gjithë diskutimi. Po politikave, problemi është çfarë politikave. Kisha vetëm një më falë që ndërpreva. Mënyra se ti, Milva, i përshkrove çështën e kontratave, është tipike etatiste. Një kontratë që nga e drejta romaka nuk diskutohet më. Unë nënshkrua nuk diskutohet dhe respektohet ka marrë fund. Godit atë që nënshkroj, godit pa arsin tëndë, qojnë burg e tjetë tjerë, po aji është kontrata, është i parimi juridik i mirëbesimit, se si jam specialist. Është tel bizhvillimit, një kontratë nuk mund të preket më. Që është kërë kërë që vërja, por i shikon kontratat. Me kë po fletë? Në thonjë në kontratë koncesionare që kanë PPP brënda përgjithësisht revizionohet. Me zbatimi e monitorimi, një kontratë ka marrë fund të diskutuar. Po revizionohet, sepse kontrata ka një grup teknik nga pas për të ardhmen. Ndalojnë furgonet në një ditë, ka marrë licencë deri në këtë datë, me çdo drejtë ma deri në vitin fund vitit 2014, me çdo drejtë ma ndalon. E mirë e keqe, pa kontratën. Pra, që në diskur, unë them që kemi element hapur etatist. Element hapur etatist kemi kudo. 14 ministri, 18. Renci në Itali, vendi 5 i botës, po qeveri e majt, bëri 16. Berisha kishte 14, shumë kishte, Zogu kishte 7. Jo më shumë se 10 në duhen neve, 11. Element tjetër, kazinot. Bam, me njerë, një qeveri që edukon popullin. Janë tipike shenja të një frymëzimi etatist. Ndërkohë që nuk diskutohet që shoqëria, aktorët, kanë një nevojë reformizmi. Dhe çdo qeverisje që vjen, cila do të qofë, sidomos në një sistem të hapur, se gjithsesi jemi një sistem të hapur, ne po diskutojmë nuanca, nuk po diskutojmë po kthehet komunizmi, nuk është kjo çështja. Diskutimi është që ky frymëzim e ul tempin, krijon një kundërkohë, krijon një kosto, krijon një vonesë, krijon parim. A mund të diskutojmë në parim? Nuk di a kolegët bien dakord apo jo me faktin që ky shtet shqiptar ka treguar që aftësinë menaxheriale të aseteve të tij, qofshin njerëz apo qofshin asete burime, e ka veprim ekonomike politika minimal. E ka totalisht ineficient. A bijem ne dakord që administrata jo nuk arriti dot për 100 arsye të saj bote, se u politizua, sepse nuk u respektua meritokracia, sepse nuk u respektua sistemi arsimit. Etj. Që ne sot gëzojmë për fat keq një shtet i cili një administratë e cila nuk ka aftësi menaxheriale. A dim ne që tmerri i universiteteve publike është që pa financa duan të bëjnë arsim. Do të thënë sot, një shef departamenti që duhet ketë nuk diferencon absolutisht nga një drejtori shkollës së mesme apo shkollës fillore, pse? Sepse minimalisht zëri financiar që shkon tek kërkimi shkencor nuk ekziston. Ai s'ka mundësi ta thotë këtë. Ideja është qartë për parkombit, ëh, ti japim edhe mundësinë të shpreh. Ne themi që si parim njëherë, etatizmi në Shqipëri. Në qoftë se do të kishte qenë një parim i mirë në vendet të cilat kishin ndërtuar një eficiencë me tregun, unë do ta pranoja deri diku si diskutim. Po për mua është i bashkimi keq në kuptimin që të rikthehemi tek fuqia e shtetit menaxheriale, ku ne kemi provuar që menaxherialisht në fokus dhe në kohë. Dakor. Nëse do flasim për etatizmin si fenomen, sfidat që kemi të bëjmë se Shqipëri. Jo etatizmi në botë, etatizmi tek ne. Raportin bashkimi me dhënat tona. U tha që do të bëni analizë për 6 muaj të qeverisë. Për mua analizë 6 muaj për të parë paksa vështirë. Fenomeni nuk mundet. Do
është e pamundur. Flasim për mënyrën se si nëpërmjet reformave ka operuar analizë për shoqërisë nuk i bën dot. E dyta është trendi. Po të shikojmë si u fillua. Koncepti për ta hapur, edhe arsimin, ka shumë gjëra për të përmirësuar, por koncepti që duhet bashkëtoj sektori publik me sektorin privat, duke u ruajtur nga dy ekstremet, që ata duhet krijojnë sinergji pozitive, që për të penguar sektorin privat, të absolutizohet sektori publik, apo për ta ignoruar mundësinë e sektorit publik, duke menduar që mbrekullia në arsim, në shëndetësi, në gjitha shërbime, se bota e ka zgjeruar sot shërbime që mund të jenë shërbime publike, po i realizon sektori privat. Ne duhet të gjejmë një ekuilibër dhe tërë bota diskuton këtë. Flasim për administratën, nuk është problem tani, nuk është problem aktual. Sigurisht. Pra, është një problem i cili në një mënyrë ose në një tjetër e është nga pengesat kryesore. Cili sapo përmendi që vitin tjetër në forumin e Tiranës do të ftojë një nga profesorët e nderuar të Harvardit që ka studiuar gjithë historinë e zhvillimit ekonomik. Dhe ai ka në TED ka një video që shumë e shkurtër edhe shqip, se demokratizuar dhe dia, dhe thotë, në qoftë se nuk është prona, dhe nuk është shteti ligjor, jo vetëm që nuk zhvillohet një vend ekonomikisht, por nuk konsolidohet demokracia e vendit. Tani ne kemi dy gjëra që vazhdojnë 20 vjet, kemi bërë reforma, nuk na kanë ecur. Rishikojmë kontratat. Tani rishikimi kontratat të rim kështu, flasim seriozisht. Ne kemi qenë në parlament, kur jepe një, dhe unë dëshiroj që biznesi i vendit tim ka më shumë shpirt, dashuri dhe merë më shumë risk dhe i takon e drejta që të marë koncensionin e ekonomi shqiptare. Por dy kriterë kemi diskutuar dhe në parlament. Në që se e pa kredibilitet teknologjik dhe pa kredibilitet financiar, garanci financiare, ato mbeten në rrugë. Nga pikpamja juridike, nga provoja ime në Ministrinë e Ekonomisë, kur ka një koncension, përveç të rëguzve tjerë, ka dhe një bord të përbashkët që duhet të ndjek implementimin, se ti e mundësine një pasurje natyrore për të afut qarkullim ekonomik. Unë jam dakord në një shqecim, që qeveria gjë e pa që e bje fokus pozitiv. Thot, unë do të asistoj nga afër, të gjitha ta, që ligjërisht gëzojnë një kontrat koncensioni, të realizojnë sa më shpejt që edhe punësimi rritët, edhe të ardhat budget bëtë më efektive dhe ekonomia lëvizë. Por ata që kanë probleme, qëfar do qeveri të jetë, parësish nga terminologjia që do i rishikoj kontratën, do i rishikoj mos plëcimin e kushtë, jo kontratën, kontrata. Që farë, kjo që posuati? Shëspekti monitoru e dhe zbatimi kontratës. Implementimi dhe monitorimi. Po parësish nga gjua që përdoret, në thellë kjo është. Sepse ne i kemi momenti nuk po kemi kontratë, shikimi kontratës, janë dy terma që ndajnë dy botë. Kemi këtu dhe do ta shikojmë në dinamik. Jo, po absolutisht. Do tjetër rishikim, po nuk ka sepse është kosto e madhe për neve, pastaj për taksa paguesi shqiptar, qofse në qeveri prish në mënyrë a priori një kontratë. Ne do ta paguajmë. Po si këtu ne? Ne jemi sot te deklarimi politik që shikohet ti klasë biznesit, bëu gati mirë se unë do rishikoj kontratën tënde pa u nisur nga fakti që unë mendoj që ti ke defekte. Jo. Se, po pa diskutim, kjo është deklaratë politike. Shiko, është të presësh degën kurri vetë. Edhe si ku ta lëshë. Sepse edhe e ndërprenë. Kjo është deklaratë politike, kjo nuk është, kjo është pjesë atyre deklaratave politike që depresionon ekonomin. Ka kaluar 6 muaj, keni një rast të presë një kontrata? Që depresionon ekonomin, nuk i kam me emër me mbi emër, po disa kontrata koncesionari hidrocentralesh. Ka anulluara. Të nisura si procedura, po jo sepse implementimi është keq. Për shkak jo, keni të bindur. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Edhe unë me një urinë që kam, në qoftë se kemi një kontratë koncesionare, një kontratë se shteti do të kishte shkuar atje, do të kishte parë probleme të tjera, dhe do thoshte për hir të këtyre problemeve, ne kemi marrë para kusht. Jo vetëm të shkojë atje, shteti ka për detyrë dhe ne kemi financë. Ne jemi sot në deklaratë politike. Rishikimi kushtet të dhënieve, thamë. Jo, është rishikimi, shiko, dhe po të lexoni ju teorinë e koncesionareve, teorinë. Do të shikoni që grupi që bën një kontratë koncesionare është një grup shumë i madh juristësh, i cili është i ndarë sipas mini specialiteteve. Zakonisht një kontratë koncesionare ka një jetë gjatësi që shkon 5 deri në 7 vjet dhe mbas kësaj periudhe kontrata nga ky grupi shumë i specializuar juristëve merr të drejtë për tu ripar. E merr vetërit të drejtën sepse ndryshojnë kushtet e tregut, ndryshojnë inovacionin teknologjik, të ndryshojnë subjektet me të cilët ti komunikon për të bërë disbursimin e produktit që ti nxjerr e merr. Edhe në rastin e Shqipërisë, rishikimi një kontrate koncesionare mund të jetë në këto kushte. Sigurisht ishte kështu, po mund të jetë në një mrekulli, po si jemi në këto kushte. Dhe ka problem, sepse ajo gjë ndodh në të gjitha qeverisë, nuk e plotësove detyrimin. Ne do t'i marrim një nga një me radhë. Unë kemi probleme me sjelljen e tatisë të shtetit që deklaron thotë, unë do rishikoj gjithë kontratat. Mund të plotësoj diçka. Kjo është çështje tjetër fare. Nuk e besoj që është kjo gjë. Ka disa objektiva që jepet. Dhe qeveria që jep në një mënyrë ose në tjetër
do t'jete përgjeshme, se koha e një koncensioni ishte vështirë ta prishit e kontrata dhe vinë kosto taksa pagusit. Por e para një duhet rrisë cilësinë e shërbimit dhe duhet ul kostot. Në qoftë disa koncensione, po ti do të krijosh një kushte që ajo të ekzistojë. Po kushti që kur është firmos kontrata, ti ka filluar mundësia ligjore të prodhoj produktet pse e ka marrë koncensionin. Unë jam me këtë shqetësim, që ekonomia jonë me një rritje 2% ka nevojë për një këndvështrim dhe mbështetje reale më pozitive. Fokusi do të jetë tek ata që i kanë marrë dhe t'i vënë sa më parë në punë. Në procesin e rishikimit, ai që ngec, dhe atë jo me dëshirën e keqe, por nëse ai përfundimisht që ka marrë për të bërë biznes dhe nuk e realizon dot, është gjuna, edhe ai ka argjuar disa lekë dhe si merr, edhe një pjesë e pasurisë tonë rri jashtë qarkullimit ekonomik. Kjo nuk shkon pasaj. Kjo që juve e emetoni, nuk është fryma që emeton sot kjo qeverisje. Shtetër që fare. Është një segment i sotëm. Do me thonë që mund t'interpretohet me dëshirën e mirë kështu, mund t'jetë një gjë tjetër, po kjo nuk është fare fryma e kësaj qeverisje. Unë besoj që në debatet publike që janë dy njerëz super profesional dhe i respektoj shumë, kjo nuk diskutohet, por nuk është kjo fryma e kësaj qeverisje. Fryma e kësaj qeverisje është që kur të dali kryeministri thotë do rishikojmë kontratat, e thot atë në atë formë për të trëmbur sipërmarrjen private e cila ka kontraktuar në kohën e një majorancë tjetër. Dhe kjo nuk ka pikën e dyshim. Në qoftë se detyrimet ligjore, fillojnë me kontratën. Ti nuk rishikon dot kontratën. Këtu fillon detyrimi ligjor i yti si shtet. Që kontratën ti nuk e rishikon dot. Zbatimin e saj dhe po të thot kryeministri do të rishikon qetoria e koncesionit. Po jo, po nuk edhe teoria e rishikon pas një periudhe të tretë. E kalon si temë se nuk është se jemi kompetentët, por thelbi është kjo. Ka kontrata vet parashikon periodicitetin e kontrollit të investimeve dhe të rezultateve. Këtë pjesë do ta bëj qeveria. Ti kontratën a priori nuk e rishikon. Jo, nuk e rishikon. Ke detyrim që mos ta rishikosh dot. Nga verifikimi i implementimit mund të vini probleme. Zbatimi i implementimit është detyrim që. Jo, jam me ekonominë e vendit që duhet të zhvillohet. Po, edhe ne me ekonominë jemi pa pikë dyshimi. Do të vazhdoj të ty cili më njëherë mbas hapësirës publicitare. Kujtoj këtu që prishja ndërtimeve pa leje, ndalimi furgonëve apo mbyllja kazinove, disa prej këtyre aksioneve të qeverisë më njëherë sapo ka marrë pushtetin janë përkthyer si të tilla, pra nga ideologët e së djathtës, qoftë edhe nga vetë kryetari opozitës Zoti Basha. Pra si sjellje e tatisë të majorancës sotme. A është e rrezikshme apo ndoshta është një gjë e mirë kjo me njëherë me sapësirë publicitare? Rikthehemi në studion e hapur të kësaj të martë, jemi në transmetim të drejtë për drejtë ndërruar televizikues, po flasim për 6 muajt e qeverisjes Rama në një analizë të reformave dhe rrugtimit 6 mujor dhe në mënyrë të veçantë për mënyrën se si po realizohen të reforma. Me sjellje etatiste apo jo, me një shtet, me çfarë frymë, pra me një shtet. Po çeli? Me çfarë frymëzimi ose të paktën kjo është i vetmi kapacitet që ne si studio kemi mundësi të shohim sa të shpjegojmë dhe cila është e keqja se ndoshta ka nuk ka dhe të mirë, nuk ka dhe të mirë. Edhe ky është kapaciteti i kësaj studie sepse as nuk e përfaqësojmë në mënyrë tipike dhe të përgjithshme qeverinë ose opozitën, as po kemi paktën jemi të ta shohim si figura publike. Po ta shohim gjithë diskurin që u përmbyll me fushatën dhe për mendimin tim jemi brenda një inercie, ishte i tillë që u teprua me liberalizmin, u teprua me tregun, u teprua me liberalizimin, u teprua me private, u teprua etj. Etj. Dhe në shkrimin e tij kishte vënë referenca nga fjalimi i Ramës bazuar tek rruga e tretë. Fiks fare. Jo, un kam pak a shumë ideja ime është që më gjem më the pak përpara janë që janë të majt pak të ndjen laborist, mos janë punist. Problemi është i tillë. Pra, ky ishte si thosh ideja që penduli vajti shumë djathtas. Plotësisht dakord, në një premisë për, po themi, për aplikues të kësaj ideje, se nuk jam fare dakord. Unë mendoj që jo vetëm që nuk u tepruam me liberalizmin, por ai nuk u arrit dot kurrë as në format e veta esenciale. Pra nuk kemi thuajse asnjë sektor të rregulluar në kuptimin e kushteve të konkurrencës me aktor sa më të lirë për të vepruar në shërbim të konsumatorit etj. Cilësisë shërbimeve etj. Tani ka nevojë për një zgjidhje. Ky është verdikti i popullit. Populli ka vendosur pavarësisht nga frymëzimi dhe është krijuar një shumicë e cila kërkon diçka tjetër. Ka nevojë për një rregullim. Ka nevojë për rregullimin e ndërtimeve pa leje, ka nevojë për rregullimin qoftë të furgonave, të standardit në arsim, të standardit në shërbimin shtetëror, unë preferoj të përdor termin shtetëror, domethënë më shumë se sa publik. Dhe jemi para kësaj ekzigjence. Këtu bashkohen mendoj 100% e shoqërisë. Askush nuk është për një kthim total mbrapa ose për një ekskludim fare të rolit shtetit. Dhe vetëm gjë që ne ja vlen të analizojmë është që
këtë frymë rregulluese ose rregullatore që këtë reformë rregullatore që duan ta bëjnë, mbi çfarë frymëzimi e kanë? E kanë mbi frymëzim etatist, pra mbi rregullues, duke marrë më shumë detyra se ç'duhet, ose shumë më tepër se më parë, e kanë edhe do marr një sektor që kemi zonjën ekonomik këtu përballë, që kemi shumë konkrete, megjithëse do ta konkretizosh. Reforma në shëndetësi, një hap mbrapa. Në vend që ta zhvillojmë tregun e sigurimit të shëndetësisë, sepse nuk e kemi fare, jo e kemi të pazhvilluar, por nuk e kemi fare, dhe të korrigjojmë elementet e tij, më lejo vetëm 2 minuta, Milva, ne kthehemi tek shëndetësia falas ose një strukturë etatike etj. Etj. Ku duhet dal? E zëm se janë 100 shqiptar, gjithse janë 3 milion, po 100. Nga këta, 70 ose 60 ose 40, sa doni, mund të plotësojnë lirshëm kërkesë ofertën për kujdes shëndetësor në tregun shëndetësor, i cili nuk është krijuar, nuk është lejuar kur të krijohet. Atëherë qeveria thotë çdo bëjmë me këta që mbeten, 30, 40. Po, është vërtet, çdo bëjmë. Tani këtu ka dy mënyra. O t'ju bëjmë këtyre një spital publik me drejtoresh zonjën ekonomi, me ministër zotin Peqa, me kryeministër, drejtor të përgjithshëm të spitalit zotin Rama, të spitaleve zotin Rama, dhe të presim gjithë pasojat që vjen nga ky lloj administrimi, nga koha që ka ministria të menaxhoj spitalet, nga cilësia, nga performanca, apo t'ju blejmë sigurimet këtyre të varfërve, t'ju subvencionojmë sigurimet këtyre të varfërve. Se dhe Obama që marrin këtë shembull, ç'kërkon? T'ju jap nga një kartë sigurimet të rëjë që s'munden, nuk po kërkon të bëj spitale një ndërmarrje të madhe, një mega ndërmarrje të madhe siç duan të bëjnë këta. Pra kjo është diferenca midis një majte të paktën postmarksiste dhe neomarksiste. Po, do të korrigjojmë çdo efekt pervers ku kërkesa nuk plotëson, oferta nuk e plotëson dot mirë kërkesën publike për shërbime të caktuara. Po jo të ndërtojmë ofertën publike nga e para. Ky është përmendimi tim, ky është përmendimi, nuk është në gjithë sektorët. Vim tek territori. Me gestet spektakulare, pallati i këtij ose atit, ke rrugë Elbasanit. E kemi mbaruar në planin rregullues të Shqipërisë për të parë nëse këto ndërtime që janë prishur, ose disa që do prishen, na rrin apo jo, na qëndrojnë planin urbanistik? Jo. Se kemi mbaruar. Pra është një gjë tipike që unë jam arbitrar. Minimumi jam i padrejt me gjithë tjerët. Pra, o do i prishësh të gjitha gjë që nuk i prish dot, o do i prishësh në mënyrë selektive. Është tipike etatiste, tipike arbitrare, shteti jep drejt vetes të bëjë çdo gjë. Ne propozojmë 2009 për gjithë të punën e territorit, që kujt do jepnim prioritet? Do të jepim prioritet qartësimit të zhvillimit të zonës, urbanizimit apo legalizimit. U pengua koncepti, i mori prioritet legalizimi para se ishte ashtë do kosto në urbanizimit. Ai ishte në funksion të një barazit subjekteve, jo njërit janë prish njërit e legalizimit. Jo, ishte koncept midis urbanizimit dhe legalizimit. Po para se të këmë gëjë koncept politike publike, është me i vonë se koncepti juridikës të drejtës, do i tretosh subjektet në barabartë. Politika publike ka një pas të mbarojmë te politika shëndetësore se terminologjia marksiste, paramarksiste, postmarksiste nuk i shkon as realiteti konkret në cilin ne kemi hetë kuptojnë 10 vjet. Shqipëria për fat mirë reforma të bazë 20 vjet i ka bërë të orientuara pozitivisht. Apo e majta marksiste europiane. Ky është diskutimi. Çfarë do bëjmë me sektorin shtetëror? Mila, sepse kishte një nga shumë dyshe drejt për drejt. Tani ne kemi, domethënë në shëndetësi kemi tre aktorë, kemi ato që marrin shërbim, ato që faturojnë shërbimin, aktualisht i kemi, kemi dhe ato që japin shërbim. Do me thënë, ai që faturon është fondi i sigurimeve të kujdesit shëndetësor, kemi njerëzit, populatën, që ka nevojë për shërbim dhe qëndrat shëndetësore, qofshin të spitale, qofshin ambulanca, qofshin laboratore biokimike që ofrojnë të shërbim. Çfarë ndodh? Shërbimi shëndetësor është ndarë në dy nivele, parësor dhe spitalor. Në parësor dhe të hynë dhe të marrë një lloj shërbimi, të gjitha ata që janë të siguruar, shërbimi është me një listë shërbimesh që ofrohet. Ata që nuk janë të siguruar e paguajnë këtë shërbim. Dhe në listën e çmimeve që janë diku të vendosura nëpër ambulancat, qendrat shëndetësore tona, ti shikon një afishe me çmimet e disa lloj shërbimeve. Tani kostimi i shërbimeve shëndetësore. Ndërkohë në parësor ka disa kostime që lidhen me sëmundjet më të përhapura, diabeti, kardiovaskularet, nëna dhe fëmia etj. Mos përmendum tani gjëra. Ajo që kërkohet të bëhet është që lista e këtyre shërbimeve për sa kohë numri atyre që janë të siguruar, sepse të siguruarit janë ata që janë formal në punë, ndërsa ato që vinë nga sektori informal. Mildra, se të dua shumë. Ka vetëm një pyetje jashtë zakonisht thjesht për të shkruar debatin. A më kërkohet të ta shpjegoj këtë gjë? Disa të varfër
Janë shumë të varfër. Shumë të varfër, edhe shumë nuk e kryejnë, nuk e pagojnë dot shërbimet. Po pra, ndërkohë duhet ta marrin. Se nuk ju paguani kartat këtyre dhe lëni pjesën tjetër zhvillohet. Të do po prit pra të ta them se do zhvillohet kjo pjesa tjetër. Kaqë thjesht. Se do të bëj gjithë sistemin, në sistemin bëhet vetë paguaj kartën, vetëm kaq. Po, po, shumë thjesht. Pse që do të bëj Obama? Kjo është shumë e thjeshtë, do ta lërë sistemin të zhvillohet nga taksimi i përgjithshëm, dhe nëse ti do të bësh një sigurim tjetër, a e ke ti sigurimin e dytë për të lejuar ta bësh? Nuk ta heq njëri drejtën sot. Sigurohuti te Sigali, shko operohute Spitali Amerikan, sigurohute ku e di unë shko operohute. Pasim ke marrë një lekët këtu. Po të lekët janë shumë pak, po një, ato janë shumë pak që ti paguan. Po jap dhe më shumë, po ti bindur, s'është problemi. Po ja ku e ti pra se shteti po operon me sektorin privat. Dhe një gjë tjetër dua të fshloj. Ndërkohë një gjë e re që po ndodh tani, 100% e popullsisë nuk e kërkon. Ta mbaroj vetëm sipas teje është nevojë më shumë zezor. 30, 40, 50. Do të thotë statistikat, të thua shumë pak. Jo, po bie fjalë. Jo, Milva thot, paguan shumë pak, le të t'ikin kot. 5000 lekë janë pak, le të t'ikin kot. Po nuk është kjo që të t'ikin kot, paguan shumë po pak. Për shiko. Milva, nuk është kjo zgjidhja, unë paguaj shumë pak dhe s'marr fare. Të tregoj, ti paguan shumë pak sepse të vin nga taksim tjetër, të vin nga burim tjetër në fondin e sigurimeve që ne kemi. Kemi tre zëra sot. Kemi të tjera që janë të vogla, kemi sigurimet që ne bëjmë për shëndetin, ne që paguajmë nga sigurimi, që zë 24% të fondit që ne harxojmë për shëndetësinë në Shqipëri dhe rest e mbulon buxheti i shtetit. Tani kjo 24 taksat dhe kjo 24% kjo shumë pak që ne paguajmë. Ideja është që kjo shumë pak të hiq nga kjo skem dhe të mbahet nga taksimi i përgjithshëm. Dhe masa e njerëzve që marrin shërbim, kjo është zgjidhja. Masa e njerëzve që marrin shërbim, marrin të tërë shërbimin bazik, pra, i cili po hapet, pra, dhe shërbimin që do ta marrësh ekstra, pra, përgjithë do t'i bësh shpejt, pa radhë, me një gjë, pa, shteti kontrakton shërbimin publik, që ka edhe më të shpejt mundësinë sepse ka investime të bëra. Privat. Pra, 24% që shkonte dikur për taksat të sigurimit shëndetësor, tani do na kalojnë në taksimin e përgjithshëm të gjithë popullatës. Dhe mund të themi këtu më në fund që nuk bëhet fjalë më për shëndetësi falas, përkundrazi bëhet. Nuk është thënë asnjëherë shëndetësi falas, më vjen keq shëndetësi falas nga taksimi i përgjithshëm. Nëse ti nuk e qenë në Shqipëri në atë kohë, nuk kam çfarë bëj domethënë. Po është vetëm fjalë ngrit, më vjen keq. Po jo, është shëndetësi falas. Në nivel filozofik. Por nga ana tjetër, pra kjo rrim parimor. Kjo shkon në taksat përgjithshme, rriten taksat për 40% popullsisë që paguan taksa, se kjo është logjika. Se nuk e bëni si Obama, kaq. Po ne ishte kemi menduar si Obama, kemi menduar kështu. Po pse duhet ta bëjmë si Obama? Ka një skem. Skema që ti ke është i ofrosh shërbime bazike popullatës, falas. Kjo është skema që ke, shërbimet bazike. Falas, Milva, s'është më falas tani. Po pa paguar, pra sepse ai është i pasiguruar dhe duhet të paguajë zemër atje. Një shërbim për cilën ti bën të ardhur. Ti këtë gjë ja heq. Të lloj gjëje ai. Si ke paguar nga taksat pra? Do të jetë pa nga taksa që mund të jetë aksis, që mund të jetë karburant, që mund të jetë, nuk është drejt për drejt nga paga e tij. Do të thonë, thjesht sepse ju nuk i vini emrin shëndetësi, po i vini emrin aksis. Kjo pastaj del më falas? Po nuk është se del, nuk është kjo që del falas, unë po të shpjegoj. Ai që nuk paguan taksa sigurimi, o gri, të lutem, më lër të mbaroj që ta kuptosh mirë atë gjë që po të them. Patjetër. Të më falësh mbas unë ha dhe fjalë dhe nuk ti shpjegoj si duhet, më falësh për këtë gjë. Do të thonë, ti në skemën tënde të sigurimit ke tre burime. Ke burimin që mbahet nga pagesa ime personale për sigurim shëndetësor, që është një taksim i ulët, dhe ke buxhetin e shtetit që të kontribon. Me këtë gjë që unë paguaj nga sigurimi, në qoftë se unë se kam paguar këtë, që pjesa e madhe e shqiptarëve nuk e paguajnë, atëherë unë pagoj shërbimin tim shëndetësor. Direkt. Direkt. Tani unë po them që kjo gjë do na rinë në taks, do na hiqi nga ky zë dhe shqiptarët do marrin shërbime shëndetësore falas të gjithë, ndërkohë që do të rriten disa taksa. Do të rriten disa taksa dhe kjo është ajo që ti po të shpjegohet tani që do të rriten disa taksa që do bëhen pjesë-pjesë me Malaj, më mërzit, po shumë interesante pra, dhe pjesë-pjesë e kemi ditur Milva që do rriten shitja fala. Kjo pra është gjëja dhe kjo ka qenë në program dhe kjo gjë vazhdon. Dhe kemi thënë që do rriten taksat për të rritur shërbimin. Natyrisht. Nuk po të pyes tani. Do rriten të ardhurat në buxhet për të rritur shërbim. Bukur. Duhet rriten ta, por ku do rriten të ardhurat të shpyetje tani? Okej, okay, kjo është pyetja. Si do të rriten ardhurat? Si mundet ky shtet me këtë filozofi të rrisë? Cili bëri një propozim që bëni reformën e Obamës. Në fakt në revistat franceze Obama për këtë reformën shëndetësore ishte veshur si një mjek francez. Francez, sepse modeli ishte i bazuar në francez dhe kanë okay. me treg sigurimesh. Ideja të falas nuk është për të gjithë, është për atë pjesë që në një mënyrë ose tjetër nuk pagon as kontribute, nuk pagon dhe taksa. Dhe në qoftë se do vendosim një rregull në shërbimin shëndetësor që dhe ai ushqehet më mirë, se duhet rritur cilësia,
Atëre patjetër që ai doin skemë të plot financimi. Ta mbaroj 2 minuta. Jo, vetëm këtë shpjegoj. Ta shpjegoj. Si fort plot financimi, se kjo është interpretimi plot, domethënë spekulimi plot. Tani ta sepse ai që paguan të taksa nga paga, pjesëshmja nuk funksionon, e plota nuk do të funksionojë plotësisht. Mund të tash. Patjetër. Domethënë më thuaj, ai që e merrte nga paga, vjen po mos mik, tani. Ai që e merrte nga paga. Ku bëj debat face to face me ti? Un kam marrë këtu të shpreh. Po ju e shpjegoj së pesë me njëri tjetrin. Tani do shpjegosh, vjen, shiko, ti nuk mund të thuash dhe nga pikpamja ekonomike që ai që e merrte nga paga, sot po e merr nga taksat përgjithshme dhe ka ndryshim. E para, shqetësimi i dytë ishte sektori, sektor publik dhe sektor privat. Reforma nuk kupton një përfshirje më të plotë të sektorit privat, si është rënë dakord që të kostohen të gjitha shërbimet shëndetësore, pjesa më e madhe, dhe ai që do të afroj shërbimin nuk mendohet që patjetër duhet mbërmeur gjën 10 spitale, por nëse me të njëjtën kost, këtu nxitet edhe konkurrenca sektor publik me sektor privat. Këtë shërbimin e pranon dhe një spital privat, është i hapur dhe kjo është një gjë e mirë. Ajo që jemi të vonuar është dhe këtu shteti paguon. Jo, do ja them. Dhe patjetër shkatërrohet konkurrenca, ajo nxitet. Pse? Jo, shkatërrohet. Jo, e keni gabuar. Sepse njëri funksionon brenda çmimit të shtetit. Po ishte i zotit të afrosh të njëjtin dhe kjo lecon barrën. Tani unë të them rast konkret, që ato teknologji mos mbajnë rradh. Ato teknologji që thonë ju që duan për të rritur cilësinë e shërbimit, që janë të shtrenjta, në punojnë edhe me tre punojnë edhe me tre turne, edhe në sektor privat dhe faturën ja dërgon shtetit. Për atë mas që ka marrë përsipër mbulohet shteti. Se shteti tani kudo shërbimin shëndetësor nuk mbulohet 100% nga shteti, sepse ju mund të keni preferencën tuaj. Politika shëndetësore, politika shëndetësore universale apo shëndetësore sigurisht bëhet për atë grup që nuk financon. Nuk financon do shërbimin shëndetësor dhe nuk do të vetë nga shkujdesi shëndetësor. Të gjitha teoritë moderne, të gjitha teoritë moderne thonë, nëse ti e braktis njëri, për shkak se ai nuk ka tavë, ti japë shërbimin bazë dhe shërbimin shëndetësor, ti e ke shkatruar të ardhmen tënd. Kjo skem, kur themi me shërbim shëndetësor falas, është për këtë grup social, nuk është për të gjithë. Asnjëri pa shëruar, asnjëri pa shkolluar, por të zhvillohet sektori, dhe të asistohen ato që sunden, jepi kartën këtyre, jepi bursën këtyre. Jem dakord me parimin që duhet dhën pavarësisht nga të ardhurat, iku. Po, objektivave për gjithë shoqërinë. Tu jemi dakord. Si bëhet më mirë pra? Tani vjen në mënyrë etatiste apo me tregun, kaq. Vjen te reforma. Edhe popullorët, njëtin objektiv kanë. Nuk e përjashton, ju më përmend Amerikën, nuk e përjashton. E disa funksional janë spitalet publike edhe në Amerikë që e përmend, shumë funksionale. Ka privat pa fund që bëjnë shpiket më të mëdha në botë, më shpejt se në çdo vend tjetër të botës, por te sektori publik funksionon. Ama skema e financimit nuk bën para syve. Çfarë është para buxhetore do shkoj vetëm te spitalet publike dhe çfarë është para? Po ti un po ta them që do bëhet me bazë paketash, ndërkohë shërbimi bazë do jetë i gjithë i barabartë për të gjithë. Edhe ti mund të shkosh bësh një analizë, edhe një njerëz që vjen nga një zonë rurale, e largët mund të bëjë një analizë pa pagesë. Do të bësh një shërbim tjetër më të avancuar. Për këtë gjë ke sigurim privat, për këtë gjë ke një faturë ekstra mbi atë bazë. Ne kemi fare këtë debat. Po, ku ishte këtu ishte debati? E kemi krejtësisht që skema e financimit. Po pra, skema financimit. Të lëmë sektorin të zhvillohet lirshëm dhe t'ju paguajmë kartën e sigurimit atyre që nuk munden. Do ketë kartë pacienti, do ketë kartë pacienti. Dhe karta pacientit të ofron ty shërbimin pas. Është bllokuar zhvillimi i shëndetësisë. Po pse është bllokuar? Mor ndo e ke shumë. Nuk ka konkurrencë. Dgjoj, ke shumë gabim. Shikoj atë, atë tregoj unë tender atë. Vjen gjithë ditën më shpejt. Kush po tenden? Po ku ka fillim? Atë kjo është ajo që kemi gjetur. Po merr ajo që kemi dhe kemi që të vazhdoni. Po jo, nuk është. Po të vazhdoni për jetë, këtë do përjetësoni. Po ndërkohë, se do përjetësojmë këtë. Po jo, nuk jam dakord fare çili, nuk jam fare dakord. Më vjen keq. Po mirë, total nuk jam dakord. Po vitet apo po paksohet sektori privat në fushën e shëndetësisë. Në dinamikë. O Henri, të lutem, para dalim këto metoda. Dakor. Jo, lutem. Universal, kjo që duan të bëjnë këta e varros fare. Të lutem. Po do ekzistojë sektori privat dhe publik dhe publiku. Është kjo çështja. Është Mila, nëse do të qëndrojmë tek shëndetësia apo do marrim një shembull tjetër, për ndryshe për kaluar këtë vit ky diskutim për ta ofruar këtë paketë, un dua të di sa është llogaritur që do të rritet ky buxhet dhe do të merret nga kush. Këtë dua të llogaris. Se si nga pikpamja, do kenë të gjithë falas, ju kuptuar që nuk është falas, sepse do të shkojnë në taksat përgjithshme qytetarëve, thjesht mënyra se si do strukturohen taksat dhe emërtimet do të jetë ndryshme. Dhe rritet se unë çuditem se kemi menduar falas. Pas neve. Kush e ka menduar falas? Pas neve. Jo, jo, në parim, si e konceptoj falas? Mos e imagjinoj fare falas. Falas është për atë. Kush e menduar? E do na i marrin nga lekët e taksave. Po patjetër. Do na harxojnë keq dhe do vjedhin tenderat edhe gjithë me radhë potencialisht. Pa akuzuar kënd. Si e kishim menduar? Edhe doktorët do marrin në shvet. Kështu e kemi menduar. Unë e kam thënë eksaktësisht. Si shërbimi shtetëror. Ndonjëherë falas. S'ka për të ndodhur ndonjëherë.
Falës nuk ka shanse në ekonomi tregut të shanse. Ka të doburime të shanse. Kjo është ironike. Kjo është ironike. Gjithë kërkojnë llogari për kartën e tyre. Falës nuk ka, po tashti problemi është. Kujdeset vetë ministri. Po të lutem se kjo ka një faturë financiare. Nëse do jetë shërbim universal falas për të gjithë shtresën e popullsisë niveli bazik, më thuaj sa do rritet buxheti tani? Do të thaj. Dhe si do të rritet buxheti? Dhe kush do ta paguajë këtë rritet buxhetit? Do ta paguajnë po ata individ të cilët paguanin taksa dhe i merrinshin taksa sepse ishin të formalizuar se ishin në një punë formale që u bë këtë vit. Kjo është çështja e përdorjes së ilaçeve dhe supply, medical supply e pajisjeve mjekësore, hiku. Të vëshoja, tjetër gjë kjo nuk ka po, ja kjo është gjëja. Ja një minutë tash, sa më parash. Do ja një përgjigje, ja më mundsi përgjigjet zonja ekonomi. Jo, që ai të marrë një shërbim falas. Do kosto 20%. Do thot që me të njëjtat para të shërbesh më shumë. Tani do merr një shërbim, më thua vetëm 20% që në uljes kostosh. A mund të bëj një sektoriale janë dakord aty? Tani nuk e pranoj që të bësh spekulim ekonomik. Se foli vetëm për 20%. Zonja Luma Çili, Mala, ju lutem të japim mundësi zonjës ekonomit përgjigje, të është drejt për drejtë interesuar Çili. Të shikoj unë që un pacientët do të shikoj ty të smurin, kam un doktorët shikoj ty të smurin, kam nevojë për një gjë. Të jem gati, të kem dije. Dhe të kem disa instrumenta, dhe të kem një strukturë. Tani dia është një buxhet. Është një buxhet pagash. Ky buxhet pagash ekziston. Duhet të kem disa instrumenta. Këto instrumenta nuk janë akoma. Këto instrumenta nuk janë dhe duhet të kem një strukturë. Paga 500 lek. 500 lek kemi të gjithë pagat, ëh? Aq që kemi të gjithë. Edhe doktorët aq që kanë. Është një shtrim madh shqiptare për gjithësi. Sepse nuk e ka kaq sistemi shëndetësor. Ju e dini këtë. Pse e ka sistemi? Po ju e dini shumë mirë se sa i ka infermierja shqiptare. Tani nuk e ka kaq pra. E ka disa. Po ju jam mohoni këtë logjikë. Po mos kalon nga një. Po nuk dua këtë. Jo, jo, okay. Do të thonë ato dalin parat, më thua ti për këtë gjë. Nga do dalin. Duan supplies, duan supplies, duan treg të shëndetësisë. Treg të shëndetësisë. Pra, duan supplies. Dhe supplies. Paguajmë dorë të ketë shërbim cilësor. Jo, jo, nga do nga logjikon. Ka supplies, ka një buxhet. Problemi këtij buxheti është që në vite ky buxhet fatkeqësisht nuk është administruar mirë. Sasia ilaçeve dhe kiteve dhe gjërave që kanë. Po ju po shqiptar janë ato që kanë ardhur. Po mirë, mos vura ta provojmë një herë këtë gjë, tani ta ma dëgjosh mua të ta them. Pra, provoj ta dëgjosh një herë zëmër. Jo, jo, pra dëgjoje. Kjo është një gjë e vërtetë. Dëgjoje dhe nga një gjë që po ndodhi, ke një buxhet që të vjen nga aktualisht e ke këtë buxhetin, po bën mirë administrim të këtij buxheti me disa struktura. Struktura e parë është negocimi më i mirë çmimi, struktura e dytë është ulje marzhi, struktura e tretë gjithë ato ju e dini nga pikpamja e tij. Domethënë Mala i thot do të ulet 20% do të atëra, që është një gjë tjetër. Ke si strukturë me 20%. Tani ke sa do rritet tash i përshkuar tek universal. Tani shkojmë te struktura. Struktura që ne kemi aktualisht nuk ka në Shqipëri, kemi dështuar në 20 vjet që kemi dështuar në disa sektorë të tjerë dhe në shëndetësi, kemi dështuar për të vendosur koston e sëmundjeve. Po pra zemër nuk është shumë e thjeshtë, po nuk lëm tregu i sigurimeve prandaj. Po jo, më kosto e sëmundjes është një praktikë, është një praktikë profesionale. Po nuk ta nxjerr zëbra, nuk ta nxjerr dot njerëj. Në Shqipëri kemi dështuar në pse nuk e bën liberalizimin e shëndetësisë? Po nuk është kjo. Në zhvillimin e tregut të shëndetësisë. Edhe duhet një kosto, duhet një kosto sëmundshmërie, sepse se kosto e sëmundshmërisë të bën këtë gjë, që ti nëse di që marrim një shembull të zakonshëm. Në qovë se disë që mua më kushton një transplant veshke 10.000 euro, dhe unë në budgetin tim kam 100.000 euro për të bërë një transplant veshke. I kam vendosur, i kam caktuar, i kam marrë nga aksisat, i kam marrë nga tatimi, i kam marrë nga nafta, taksa e naftës i kam rritur nga ky budgeti këtu, dhe unë thonë 100.000 euro dua t'i ndaj. Në strukturën time publike, ku kam caktuar këtë kosto, nuk kam mundësi të bëj më shumë se 2 transplanta. Nërsa në strukturën time private, në shtetë, ka mundësi për të bërë më shumë transplantër, sepse janë gati. Dhe në këtë moment, unë thras, spitalin privat dhe them, të lutem, më merë disa nga këto pacientë. Dhe me njëherë fillon një kooperim i ri. Jo, jo, kjo është po, çështje koordinimit, jo, nuk është çështje koordinimit, se nuk ka qenë asnjëherë kjo çështje diskutuar. Nuk ka qenë asnjëherë diskutim, mirë, më dashur. Kjo është dhe kjo është ribërja e organizimit, lista e barnave dhe lista e barnave në shëndetin parësor është vetëm 56, mirë, 56 ilaçe në atë spitalor, kush ky 17 ilaçe me këtë buxhet që kemi pa logjik. Kisha propozim liberal, tani është tregu i shëndetësisë të funksionojë. Po pse? Pse Milva vendon që
subvencionoi kartën e shërbimit disa të varfërve. Se nuk ka dalë kosto deri sot. Mos shumë kosto me gjë. Se nuk ka dalë kosto deri sot. Se po dilte kosto, liberalizohet tregu dhe qartësohet situata. Zhvilloi tregu i sigurimeve. 8 vjet punë kosto. Se etatizmi është traditë vjetër këtu pse çfarë? Nuk po diskutoj logjikën se kush se bëri. A ka mundësi të mbyllim një ekuacion? Sa do rritet pra? Sa do rritet? Lutem, sa do rritet për qenë universale? Thoni, ul 20% kosto dhe u rrit sa duhet rritet ky buxhet për shkuar te kjo. Për te atyre që ju do administroni mirë, se që do administroni mirë do shikohet më vonë. Fatmirësisht ula. Atë të qëndrojmë te themi reformës. Sa duhet rritet buxheti mirë? Ajo është llogaritë. Grida nuk do të heq dorë pa pak të shifër sepse tani fat nuk e mbaj mend aktualisht tani se sa do rritet me sa në vlerë parash do rritet, po që buxhet. Në përqind do të shkojë tek më shumë se 30%. Më shumë se aktualisht. Se ç'është aktualisht dhe do na dalë një 10% jashtë. Ku do e gjejmë? Se 20% do ulet. Do ta shikojmë se ku do ta gjejmë. Do ta shikojmë se në këtë vit fiskal rritëm 20. Në do ta shikojmë se ku do ta gjejmë vitin tjetër. Domethënë duhet të dimë gjë gridë dashur që. Tjetër. Për shembull, akciza e duanit në Shqipëri. Pyetja që kam është 35% e çmimit ndërkohë në Europë, sepse është baza gjithë sëmundjeve kardiovaskulare, është 53% e çmimit paketës. Mirë, ti futesh në profesion, domethënë kuptimin në ekzekutiv se e do atë gjë, nuk e diskutoj këtë. Problemi unë kam makro. Unë them, si do të rrisë, si do të realizoni 30%, do të marrim taksa nga taksa pagusi. Do të marrim. Tani don akoma pyetja, a ka incentiva kjo shoqëri që të mund ta taksoni më shumë apo do ta smurim dhe pastaj do ta çojmë ke spitali? Ëh? Do ta smurim, do t'i japim më pak ushqim që automatikisht ta çojmë? Ëh, do ta taksojmë plotësisht? Do ta presim këtë vitin, do ta presim këtë vitin të kalojë. Çështja është që janë para kushtet që po ndërtohen. Po, pra duhet të presim këtë vit. Sepse pak a shumë është një logjik që mua më çon tek fakti që e gjitha kjo do të jetë një ristrukturim për të menaxhuar ca situata më shumë, sepse asnjë shans nuk ka që të vilen taksa deri në këtë pikë dhe asnjë shans nuk ka që 30% sepse nuk ka incentiva ekonomike. Më thoni tani fundin e zinxhirit që është ku janë incentivat ekonomike, ku është rritja ekonomike që juve të merrni taksa më shumë. Se të parën e qartësuam që s'është falas, është rritje taksash në të gjitha mënyrat. Të dytën ta qartësojmë që ka incentiva ekonomike apo jo. Tani rritje taksat në çfarë mënyre ato janë të akord, po do flasim bazat bëni sepse ka ulje taksat për ca. Si që është, në gjithë debatin që bëhet sot është. Ne të mos harrojmë kontekstin, nëse flasim për etatizmin, jo vetëm të analizojmë nëse është reforma shëndetësore apo jo në qendër debatit. Për etatizmin dhe për reforma që kanë një nevojë një vend. Do ta ndihmojmë që të përmirësohet cilësia e arsimit shëndetësisë me disa reforma në fushat përkatëse. Do ta ulim pa barazin dhe do ta bëjmë atë me rishpërndarje taksash apo do ta bëjmë duke financuar më mirë këta sektor që janë kritik. Dhe ky është diskutimi i madh që bëhet sot. Kjo skemë universale, parësisht do ta sqaroj skemën e financimit, ka një gjë që është mirë, që ka treguar një vëmendje, siç u bë shqetësues edhe në botë, që nuk mund të lësh jashtë kujdesit bazik asnjë njerëz në vendin tënd, sepse të lutem, sepse është vërtetuar shkencërisht, një i sëmurë është dar për veten, që do ilaçe gjithjem tepër, dhe nuk ka skem në botë që i financon 100% të ilaçeve. Shtetet në mbarësi nga kapaciteti buxhetor që kanë thonë deri në këtë mas. Okej, okay, po për këtë po janë dakord edhe liberalet që kanë këtu në studio. Problemi është frymëzimi pra, cila është mënyra? Të lutem, është proces individual, është familjar, se kush ka të sëmur edhe ata një pjesë kosto, është dhe buxhetor. Sa më shumë të sëmur të ketë një vend, aq më e vështirë është skema e financimit. Tani, deri tani, juve, këta përmendën reforma, çka kanë ndodhur. Po kush ka këtë diskutim tani? Po ky diskutim është që ti e di shumë mirë nga faza e parë. Do jenë të gjithë me buxhetin nuk do të rritet dot, apo do jenë nuk do rritet dot. Nuk del, më nuk del. Unë s'kam se ti gënjej shqiptarët që del. Po nuk do një minutë. Po nuk do jetë njëri i brakonit sigurt të dal, nuk është efikase. Ishte krijuar ideja që nëse nuk e paguar ti nuk ke të drejtë para 8 vjetësh, ti nuk ke të drejtë të shkosh në spital. Ishte vendosur deri në rregull. Ishte krijuar ideja është atmosferë. Se vërtet është karikatura që i bëhet liberalëve. Liberalët ishte krijuar as ide me efikasë për vitin që vjen. Është karikatur, ja bëjmë profesorët më të mirë të politikave shëndetësore kudo në botë. Po është vërtet. Po është, po tani ne do flasim sensin e vërtetave, jo thashë themave. Unë duket se dëgjova, dhe kjo është problem smundesh, dëgjon apo nuk dëgjon. Plotësisht. Tani ta fusim në skem financimi. Po është problem që ti të devion skem financimi, do thuaj do rriten taksat. Po ti po thua vetë që s'po rriten. Do të na rrisin taksat? Unë kam një pyetje tjetër ekonomistësh për ty. Bëhem. Si do ta zgjidhim tash? Çështje. Do ta zgjidhim me motivim apo me kontroll? Për shemb. Atëre. Ky është çështja ose jo? Okay. Me motivim apo me kontroll? Do të thonë, ju lutem merrni kuponin tatimor
apo qytetar mlidhni kuponat hetimor se 20% i rimbursojnë në fund vitit. Ky është thelbi. Tani meqense ju mendoni kështu që u bë ka kështu, ne kemi eksperimentuar edhe un kur kam qenë ministër financave dhe zoti Bode. Ka modele nga më të ndryshme. Merë faturën, mban numrin në shtëpi, do bëjmë një lotari të madhe, do mbledhen 100 milionë dollar dhe ju do merrni faturat. E bëi dhe Turqia dhe nuk funksionoi. Nuk funksionoi. Si funksionoi? Ne atë debat që hap në fillim, ne qenë isha dakord me Çilin. Do i mendojmë reforma ata fatmesme dhe vendosim disa targete të ndërmjetme apo do themi, do dhamë urdhë sot në mëngjes dhe pasnesë s'ka asnjëri pa faturë dhe u rritën të ardha në buxhet, ose asnjëri nuk do ndërtoj më shpipale, ose asnjëri nuk do udhtoj me fugon. Ky këndvështrim që shteti për disa nga funksionet e tij ka autoritet të detyrueshëm regulator, duhet vinë në këndvështrimin e një diçka të programuar afatmesëm që e afron atë, duke i treguar për shkak të pjesë. Ndalon furgonat të nesërmen? Nuk mendoj se është zgjidhja që duhet. Por ajo që u propozua pas pjesën tjetër, ajo që u propozua nga shoqata tjetër autobusve që mungon në zhvillimin urban të vendit ton, qendrat e mëdha, kush ata që udhtojnë, gjejnë ku e marrin autobusin dhe ku ikin, ka favorizuar këto. Prandaj reformat janë dhe duhet më të plota. Pra, un jam me qasjen pozitive. Duhet kemi përgjegjësi për ta rregulluar një treg brenda pa i mbytur frymën, një sektor pa i mbytur frymën biznesit, duke i krijuar alternativën që atë afron drejt saj. Bini, nuk mendojmë ne që një herë bërja formale dhe dalja nga evazioni fiskal ekonomisë është gjë e parë dhe para se të rrisim taksat. Atëherë ju mendoni se nuk është provuar këtu, po ç'a? Do të thotë s'ka zgjidhje thua ti? Jo, sepse duhen bën në mënyrë graduale, sepse. Mi pra kush është kjo zgjidhje graduale? Kur ulën taksat nga 20 në 10% në mënyrë revolucionare. Ekonomia jo nuk reagoi. Perfekt. Nuk reagoi ekonomia. Plotësisht dakord. Një minutë, ta zëvendësosh. Oben, të lutem. Disa mbyllën vitin 2013 me 23.4%. Si kontekst. Po jo mos e ke shifrash. Jo, kontroloj një minutë, ju lutem. Zëja Duma. Taksat e kishte fajin ekonomia. Malaj, të lutem. Bëni. Jo, si administratës. Jo, këto nuk janë shifra që merrem mund ta shifrosh. Malaj, Lila, ju lutem, që ta koncentrojmë edhe debatin, e kuptoj shumë mirë frymëzimin që keni. Jo, me kontroll apo me nxitje? Fjalë cili tani shumë thjesht nuk i rrihet. Janë me një proces që afron drejt një zgjidhje optimale. Do të kalojmë një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi të koncentrojmë mendimin e gjithë secilit në këtë studio të nderuar televizionistë. Debati do të vazhdojë. Rikthehemi në debatin i cili në fakt nuk ndaloi në asnjë moment asnjë edhe gjatë hapësirës publicitare apo jo cili do mundohemi të koncentrohemi. Tani nuk do të bini dakord edhe kjo është e sigurt sepse mendoni ndryshe, rëndësi ka që megjithatë Malaj duket si më i politë qendrës në këtë moment. Është liberal i majt, liberal. Nuk është shumë dakord për ndërhyrjet atiste, po edhe liberal fare jo, më sa. Jo. Kërkohet kudo një ekuilibër. Të gjitha edhe kriza aktuale tregon një gjë. Po, kërkohet një ekuilibër, kërkohet një premisë, për ekuilibrin e gjithë. Kush është premisa? Është sfida që na lëshoi Grida filozofikisht. Do ta bësh, do ta arrish eficiencën me kontroll apo me nxitje? Kush ta nxjerr më shpejt nga kriza? Unë mendoj që na nxjerr një skem krejt tjetër. Na nxjerr një skem e cila i lë funksionet anën funksionale e lë tregut, e lë sektorit, që e çfarë duash, ka rëndësi nga forma e pronësisë, por jo shtetërore, dhe qeveria përqendrohet në më pak funksione, por që i kryen më mirë ato, në funksionet rregullatore, standardit, akreditimit, të mungesës abuzimit, zbatimit ligjit, kontratës e kështu me radhë. Unë them që është e tërë, kemi një paradoks, do ta themi hapur, nuk do shta këtu se jam dakord fare me Kri, nuk kemi një paradoks shumë të madhë. Kemi një administratë në nivelit 2 dhe 3, s'po them nivelit parë, ende, e cila është komplet në kundërshti me nivelin e parë dhe super të parë qeverisë, s'kam parasysh kryeministrë dhe ministrat, cili nuk e ndjek dot, dhe një mesaj e merë dhe e përkthen poshtë, do t'i rishojmë kontratat e afilojnë ato me radhë. Ndoshta Milva ose kryeministi ka idenë që do të rishojmë kuptimin e funksionimit ose kur mbaron afati, po ata e marrin që ti shojmë me themel. Kemi problem komunikimi atë, është tjetër. Jo, nuk është komunikimi. Problemi është i tillë që duhet si shoqëri në një farë mënyrë thonë se duhet të jemi dakord që çdo qeverisje duhet të jetë suksese, të mirë në vendit. Të bëj gjën e vet, tjetri që vjen ta çojë përpara. Pra, si thua, nuk është rëndësishme që me bukë në trast këta të dështojnë me patjetër ose të jenë patjetër punist ose të jenë me si thua është në interesin publik dhe ishte vërtet ta flasim për lirit dhe prekin edhe lirim për të folur e kupton edhe mendon tani e përfundon fjalën edhe jo do ta merrni fjalën nga realitetit të paktën ky problemi shqiptar të paktën duhen në këndvështrim filozofik i demonët e etatizmit që vërtiten vërdall në mendjet minimalisht administratës 2 dhe 3.
Zoti Balaj, më falni. Jo, jo, në mirë kuptim, po në thelbin e debatit që bëm sot, sigurisht që të gjitha reformat që janë kryer në mënyrë graduale në Shqipëri, kanë tentuar që të krijojnë më shumë fleksibilitet, dhe që të ketë një prani më të harmonizuar, sektor publik me privat. Unë prapë të them, sigurisht që edhe inspirusit e Çilit e din që absolutizimi i liris apo gjithçka leria tregu se regulojnë tregu, nuk ka funksionuar. Nga ana tjetër ka pas një risk që në kohë kriza shteti bëhet më shtrëngus dhe pengon që të më afrojmë ekonomia. Ta gjesh të ekuilibër, do edhe të kesh vizion, po do të kesh edhe administrat, do të kesh edhe disa parakushe. Duhet mos ta kesh më problemin e pronës, duhet mos ta kesh më mungesën e një shteti kaq të dobët. Por me rakush që do ta gjesh dot një ekuilibër apo me dëshirën e mirë për të bërë gjërat shpejt mund të prishësh apo me liberalizimin ekstrem lese po i rregullon tregu, e do ta kemi dhe policë mirë dhe gjykatë mirë, edhe ndërtimin do ta kemi të mirë se do ta bëj tregu dhe shërbimin shëndetësor do ja jap tregu privat, mos merr fare qeveria. Nuk shkon kështu, ato harmonizohen. Për shkak modeli që është bërë për të bërë reformën në arsim, ku janë bashkë aktorët e sektorit publik dhe privat, është etatist apo është diçka pozitive? Ne të presim produktin, mirë, nuk po them filozofia që... për ta ndërtuar. E njëjta gjë. Premisat duken pozitive. E njëjta gjë besoj do duhet të bëhet edhe me sektorin e shëndetësisë. Shëndetësi, paketat shëndetësore për vetë janë shëtuar për një gjë. Që akreditimi qoftë sektorin publik, qoftë sektorin privat, qoftë në arsim, qoftë në shëndetësi duhet bërë sa më para. Ata që futen në tregun e lojës, apo cilat duhet të jenë të plotë, atyre në cilësi është mirë. Duhet të jenë gjashtë tetorë. Që nga shtetërorët, në mënyrë absolute dhe kemi biseduar dhe bashkë, as spitali shtetëror dhe as universiteti shtetëror, as kopshi privat, as kopshi publik, në raport me kopshi privat, nuk mund të ke statut që vëni janë me mua qeveria dhe unë s'kam nevojë të certifikojmë. Jo, se produkti që do të dalë në treg, ai punonjësi që do të dalë, ose ai i smuri që do të shërbehet. Po, qeveria rrezikon që në përpjekje atë që thot Grita për ta përmirësuar të na marrin më shumë lekë, të na humbin më shumë lekë atje. Atëherë ti them ne gjë për lekët me qenë. Gjerimi, jo, përpara se 23% jemi të bindur të gjithë si shqiptar, para se shka rotacionet. Rotacionet do ketë gjithmonë. I rrezikshëm. Me këtë nivel të ardhës që kemi ne, 23-26%, nuk i plotësojmë dot kushtet për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve jetike që ka ky popull. Nuk e bëjmë dot. Tani të dy palët do bëjmë këtu, jo, se për ata që mbledhin. Tani si do ta mbledhim? Dhe këtu ka një debat. Do ta mbledhim thjesht duke ritur taksat apo do formalizojmë ekonominë? A ecin ato të dyja bashk, ulja e taksave dhe formalizimi i ekonomisë? U duk sikur nuk ecën. Jo thjesht nga kriza, sepse e ul taksën për kejson administrimin fiskal. Ul taksën të rritet deficiti, fshet deficiti. Nuk pasuron deficitin publik, ja lë barë ati privatit pa e paguar. Ti regulat administrimin pëse të ngresh taksën. Se e paradoks tani. Tani, ka them dhe atë një minut të ndaj. Në qëtë se ju mendoni, se në këtu në Shqipëri, ka dikush që e merë dhe thjesht me formalizim e qonë nga 25 në 30, do bëni eksperimente tjera me këtë vend. Unë jam prapë duhet bërë në mënyrë graduale. E parashikojmë një tregus, Shqipëria për 5 vjet, nga 25% e GDP shkon 30, shtesa shkon 30% për ulje borxhi, 70% për cilësi, arsim, shëndetësi dhe investimet bazë, por të kemi një plan afatmesëm. Nuk e bëjmë dot me emergjencë dhe nuk e bëjmë dot thjesht duke menduar se do përmirësojmë administrimin. Administrimi është pjesë kulture, nuk është pjesë telefoni ministri. Ne jemi të mërësisht kundër në parim. Mund të mbledhësh më shumë lekë, mund të kesh ti hapësh shëndetësisë shtetërore dhe mund ta çosh më keq. Është e gabuar. Mund të thash shëndetësisë, mund të kesh më shumë lekë, kujdes, ore shëndetit publik, pastaj si realizohen ato. Po themi që do japësh shëndetësisë publike këtë gjë. Shëndetësore publike, sa sa që vjen se një formë. Po themi tjetër gjë, ne po themi tjetër gjë. Jemi përdorusit, po. Ju thoni që me një mirë, më mirë administrim do ulim kostot 20% dhe po e marrim këtë si shembull total për ekonominë shqiptare, ë? Tani unë ju them juve, si administrohet më mirë? Duke mos rritur, më thoni, një pedagog i universitetit publik paguhet rreth 64.000 lekë të reja, ë? Pak a shumë. Çfarë do t'i bësh për ta motivuar të bëj punën, se nuk po e bën sot? Më thuaj. Do shkosh ta kontrollosh apo duhet një sistem që i rrit aty pagën? Pyetje shumë e rëndësishme. Kemi një problem tjetër. Konkluzioni fundi shkencor për këtë që doni ju nuk është as paga, është liria reale. Konkluzioni fundi shkencor dhe unë e di shumë mirë që do përballem me juve. Të lutem. Është jepi lirinë maksimale që ai. Jo. Ta fal tani Beni. Sepse është për pagën që kanë kaluar nivelin e satisfaksionit ajo që thuat. Jo. Absolutisht po. Kur ai konkluzioni fundi shkencor është që mbasi ka kaluar paga që në Shqipëri do të kishte qenë e nivelit 150.000, pra 1 milion e gjysmë. Me tarë për frymë shërbimi. Po këtë më thonë me tarë për frymë.
O bëjmë, po këtë po them, a i studim që ti referoash, është për pagën që ka kaluar nivelin e satisfakcionit për të ardhurat bazike. Kurse ne këtu flasim për një pagë e cila është poshtë. Zoja Duma, ka ardhur momenti që të koncentrosh me emrin tënd. Jepi përgjigje pyetjes vetëstrove. A pranoni se kontroll dhe jo administrim? Që korrupsioni në administratë ekziston, se pagat duhet rriten dhe pagat janë ulta? Pyetje e fare thjesht. Dhe sot jemi ke diskutimin që pagat nuk indeksohen. Pas me studime botërore, nuk është i vetmi faktor i korrupsionit, nuk është vetëm paga, është paqëndrueshmëria në administratën publike, është nepotizmi, është pasiguria e tjera. Ju meni vetëm një faktor, ju meni vetëm një faktor, rriti pagat dhe ndodh ata. Po jo, pra, se ti po bën spekulim ekonomik tani. Këto janë faktorë që në raport me pagën në Shqipëri, janë 10% të kishin pagat. Janë 10% të meni. Tani varet shumë dhe nga sektori. Pra 10%, por ne është e rëndësishme paga në Shqipëri akoma. Dhe ne e dim shumë mirë që nuk shkon dot ti në sidomos në dy sektorët e mëdhej që janë shërbim, nuk prodhojnë kputc. Janë shërbim. Infermieria është shërbim, mjeku është shërbim, është komunikim. Ne e dim shumë mirë, për shkak që në mjeksi kemi mjek shumë të mirë, bëjnë operacionin shumë mirë, po mënyra posttraumatike se si trajtohet pacienti është më traumatike se vetë operacioni. Pse? Sepse ata kërkojnë që të trajtohen më mirë financiarisht. A bien dakord ne që pa parashikuar që do të ketë rritje pagas dhe s'ka as indeksim inflacionit ndaj inflacionit pagave, si mund të arrisni motivimin për të administruar më mirë, për të shkuar në një sepse është ndryuar qeveria, po kjo nuk ka sens. Ti më flet, ti më flet. Ja minuta të fundit e vjet. Grita, do të duhet të ul mikrofonin, ëh, sepse nuk kam më minuta. Mos më me gjithë simpatinë për diën tënde. Po. Ja minutat e fundit dhe më duhet ta mbyll. Kur ti bën një punë, puna ndahet në tre procese të vogla. E para ti e bën, e dyta ti e dokumenton dhe e treta ti e reflekton dhe në gjithë këtë proces që bën ka një shkallë motivimi. Flasim për ekspertë të lartë, flasim për mjekët. Mjekët në Shqipëri akoma nuk bëjnë baby step. Që bëhet në mjekësi, që të ta marri pacientin, ta uli dhe t'i spjegoj atë simptom të smundjes që ka, nuk e bën komunikimin. E dyta ai mjeku, atë operacionin që bën, nuk e protokollon, sepse është një nga gjërat që po na ndodhet në mjekësi. Dhe e treta, në qoftë se kjo do ishte evidence based, ai mjeku do kishte mundësi të mendonte për rritjen e efektivitetit ekonomik të smundjes që ai trajton. Do të thonë, këto gjëra nuk kanë ndodhur në Shqipëri. Tani, si duhet të shkojmë përpara administratë publike, është pyetja tjetër që Grita bën. Unë mendoj që duhet jenë të vendosura të dyja gjërat bashkë. Duhet jetë një shkallë motivimi e cila mund të lidhet me bonuse nga më të ndryshmet kemi diskutuar. Rritja e pagës për eksperiencë pune, rritja e pagës për kërkim shkencor, rritja e pagës për... Me çfarë buxheti, me çfarë... Se këto janë prallë, me çfarë buxheti, me këtë korrupt, matja e kohës së punës, zëmra, do shkurtohet administrata. Do shkurtohet sepse masa janë shumë njerëz në administratë. Dhe ndërkohë ajo sa si parash, do të shkurtohet 5.000 ministrive dhe kjo do të rris buxhetin apo do shkurtohet shërbimi? Se po shkurtu shërbimi, atëherë s'kemi më shërbim. Shërbimi ka të banorë dhe nuk ka operacion. Është ju thoni që 10 ministri, 30, 17 ministri do shkurtojnë ministrit dhe nga 5.000 njerëz do kemi 4.000 njerëz, 1.000 mirë. Nuk i shtojnë asgjë. Po si shtojnë asgjë që ti pis? Do jetë shumë mirë. Po mund të jetë shumë mirë, por nuk do jetë me katra. Për shkurtimin faleminderit, jeni liberale. Jam dakord, vini 3.000. Problemi është që proceset e punës në Shqipëri nuk zbatohen akoma. Do të thonë duhet të rrisim koncesionimin e doganave shumë mirë që keni marrë arritje. Do të rrisoj një ta pyetje zemra ime. Do duhet të rrisim performancën duhet të kesh lidera në administratë që të jenë mirë. Që të prodhosh këta lidera duhet i paguash mirë. Nuk i bën dot në një vit, as në arsim, as në shëndetësi. Po si t'ja bëjmë? Ne situatën e kemi kaq të vështirë. Si t'ja bëjmë? Perspektive ekonomike, pra vetëm luaj të drejtë. Si t'ja bëjmë? Kjo është pyetje për Gritën. Si t'ja bëjmë? Kjo është pyetje që duhet të përgjigjet Grita. Okej. Që ju thonë që sektori privat ndodh në mrekulli, edhe po marrim sektorin e arsimit. Thash që kjo formë jo ajo. Garantoni ju që cilësia e studentëve në sektorin privat është më mirë se sektori publik. Në disa po. Jo. Ka mbaruar minutat. Shqiptarët e shqiptarë që vjen ata që i marrin në punë. Më vjen shumë keq zoti Malaj, se jemi profesor dhe administrator i lartë publik. E para, është qartë. Është qartë që cilësia e shërbimit në disa prej universitetet private është absolutisht më lartë se kudo në çdo universitet shtetëror.
Iku e para. Nuk absolutit dhe shumë. Po, jo, po të temra. Po se në stafet akademike, ti shikoj tani. Arriti edhe Maja ke këtu. Se cilësia arsimi nuk e bën cilësia drejtare, se bën cilësia stafet akademike. E dyta. Më mirë një student i New Yorkut apo student i Peshkopis? Cilësia e pedagogë. Po mirë, po të me fakultetin ekonomik. Po ti thua, po prandaj po themi pra disa studentë. Po mirë, po prandaj, mos ta politizojmë. Unë jam kundër politizimit. Nderuar, po si e bën jo kundër absolutizimit jo, por për një gjë ka më shumë premisë se një tjetër, je apo jo? Patjetër, por doni kohë. Ende nuk kemi mundësi të konstatojmë se ku janë studentët më të mirë, sepse në një vend studentët janë falas, në një vend janë me para. Kështu që janë vënë kushte zgjedhje akoma çkret. Jo, mendohet që ai ishte me para, do të jetë cilësisht më i mirë, nuk diskutohet që ai trajtohet cilësisht më mirë dhe del cilësisht më mirë. Jo, ka kosto, mendohet që ai çardon më shumë për një produkt duhet të arrijë një cilësi më të mirë. Ende, ne tu jemi këtu. Do ishin minutat e emisionit të sotëm, e riftoi panelin simpatik që ta vazhdojmë debatin ideologjik në lidhje me temën apo me tema tjera që do të shtrojmë në studion e hapur herë të tjera në rrotë lëshikues, duke qenë se i kam konsumuar të gjitha minutat dhe as zoti Male dhe as zoti Çili nuk e ndalën debatin, mesa duke do ta vazhdojmë jashtë kësaj studio dhe larg kësaj tavoline. Shteti apo tregu është një pikpyetje që sigurisht përgjigjen përfundimtare nuk mund ta marrë në këtë tavolinë. Ashtu siç nuk e ka marrë ende edhe në tryeza shumë të rëndësishme në të gjithë botën. Megjithatë, shpresoj që të ketë qenë i shëndetshëm edhe dobiprurës ky debat nderuar televizionistëve. Duke qenë se nuk kam më minuta, më duhet t'ju informoj që në lidhje me çështjen Nazime Visha, një kaos e emisionit Studio e Hapur, do na duhet të merremi javën që vjen, pasi minutat e u konsumuan brenda këtij emisioni, mund të vetëm kaq, besoj se lajmin e dini që Presidenti i Republikës e ka refuzuar faljen e të dënuarës Nazime Visha. Qoftë sa i takon dënimit të saj plot, pra faljen e plot, qoftë edhe një falje të pjesshme. Sigurisht që është një lajm që nuk na ka pëlqyer dhe na ka zgënjur, apo jo Cili, ti ke qenë së bashku me mua shumë, në këtë dhe unë kam qenë një nga njerëzit që ka lobuar bashkë me ty nga pozitë modeste. Vajzë meriton dhe të falej. Absolutisht, Presidenti i Republikës duhet të kshaquar standardin moral të shoqërisë përpara, dhe të kështë drejtuar me një meskinitet, teknikalitet. Unë kam patur edhe një shkrim sot në media, në fakt, një shkrim i cili, ashtu që nuk e prisja, është pasuar edhe me presion, edhe nuk do të përdorja fjallën shantash, po falenderoj këtu drejtuesit e gazetës Panorama, drejtuesit e televizionit, që nuk kanë çëduar ndaj shantashave, dhe kjo është arsye përse Panorama dhe Newsi janë ndër mediat kryesore në vend. Megjithatë, jeni për në intermezzo fare të shkurtër, nëse do flisnim për shoqërinë, është pro faljes apo jo? Juve si emision dhe absolutisht ti personalisht do gjeni mbështetje shumë të gjerë që unë e kam parë në studentët masiv që thonë jemi gati dalim në një protest masive për të treguar që shoqëria e do këtë falje. Unë e mirpres këtë gjë, do të diskutojmë, pasi sigurisht fakti që presidenti nuk e ka falur këtë radhë, do të thotë që ne do të mbytim këtu përpjekjet tona, do t'i përfundojmë këtu. Ne jemi në rekurs së bashku me një pjesë avokatore, me një zyrë avokatore për çështjen Visha, por sigurisht do të riprezentojmë edhe një herë në dyert e presidentit të Republikës kërkesën e saj për falje. Megjithatë, më gjerësisht emisionin që vjen, të martën që vjen në Studio e Hapur. Faleminderit që ishit me mua sonte. Sigurisht që çështja Visha do të jetë një çështje që do të zgjidhet, ashtu siç unë apo kolektivi mi që kanë lobuar për këtë çështje nuk i çdojnë as presioneve dhe as shantazheve. Arsyeja është vetëm një, jam i sigurt që jam në anën e së drejtës dhe së mirës dhe shpërblejnë ato gjithmonë. Natë mirë.